Këtë fanellë, Besart Ibrahimi. Për dhe vështirë gjyqtarit Ismuratov. Kishte edhe karton të verdhë për Husejnov, i treti për azerët në këtë ndeshje. Shohim, realizoi me penallti pak ditë më parë kundër Maqedonisë në minutën e 87. Shpresojmë që edhe kësaj radhe të jetë po aq i saktë. Besart Ibrahimi. Me vërshëllima. Besart Ibrahimi. Goditja e Ibrahimit. Shumë i ftohtë. Nga pika e bardhë e penalltisë Besart Ibrahimi nuk mund të gabojë një specialist. Avantazhi 0-1 për Shkëndijën në Azerbajxhan me Besart Ibrahimin. Goli i dytë në këtë sezon pas atij të realizuar në kampionat pak ditë më vonë gjen edhe një rrjetë sërish nga pika e bardhë. Goli 15 në kompeticionet europiane me Shkëndijën e Tetovës. Një futbollist që golin e ka në gjak, e ka në ADN Besart Ibrahimi 0-1. Ç'është?